Rikthehen vonesa dhe anullimet e fluturimeve në aeroportin Nën Tereza. Pas disa muajve me vonesa më pak se 2 orë, rritja e fluksit të udhëtarve gjatë muajit qershor duket se ka sjellë një rritje të ndjeshme edhe të pritjes së qytetarëve që kanë udhëtuar nëpërmjet aeroportit Nën Tereza. Autoriteti i aviacionit civil në raportin e fundit konstaton se muaji qershor shënon një shtim të rasteve të vonesave dhe anullimeve të fluturimeve me destinacion qytete të ndryshme europiane. Fluturime drejt Italisë janë ato që kanë edhe më shumë vonesa. Sipas autoritetit të aviacionit civil, kompania Adria Airways regjistron një numër të lartë me anullime të fluturimeve, me 4 të tilla për të pasuar nga kompania tjetër Blue Panorama, e cila regjistron 2 anullime, ndërsa përsa i përket vonesave, kompania me numrin më të lartë është Blue Panorama me 11 raste dhe Alba Wings me 3. Por pavarësisht të rritjes së vonesave në fluturime gjatë muajit qershor, numri i kompensimeve ka mbetur i pandryshuar. Autoriteti i aviacionit civil e lidh këtë situatë me mungesën e vonesave gjatë muajve të mëparshëm nga kompanitë ajrore mbi 2 orë dhe me procedurat që ndiqen në rastet konkrete që zgjasin mbi 3 javë. Sipas ligjit në fuqi, për çdo vonesë mbi 2 orë, pasagjerët duhet të plotësojnë formularin e ankimimit dhe brenda 3 javëve duhet të kompensohen me rreth 250 euro. Nëse kompanitë nuk i pranojnë ankimimet e pasagjerëve, atëherë mund t'i drejtohen autoritetit të aviacionit civil. Sipas të dhënave, kompanitë që fluturojnë drejt Italisë zotërojnë përqindjen më të madhe në tregun e transportit ajror me 51% të totalit, e ndjekur nga Turqia me 8% dhe Austria me 7%. Nëse do të bënim një krahasim të 3 viteve të fundit, trafiku ajror dhe fluksi i pasagjerëve këtë vit ka një rritje me 13% krahasuar me vitin e kaluar.